Në ngjarje në fakt e kanë cilësuar terroriste, Serbia nuk ka marrë autorsinë, ndërkohë Kurti ka adresuar dhe ka akuzuar Serbinë, faktori ndërkombëtar ka reaguar ashpër, por pyetja ime e parë, si cilësoni këtë ngjarje? Çfarë mesazhi përçon ai? Në fakt kjo është një ngjarje terroriste e sponsorizuar nga Serbia. Ne kemi thënë edhe më përpara, edhe në emisionin me juve, që këto janë momentet që Serbia kërkon që të shtrijë influencat e saja dhe nuk e bën këtë pa asnjë arsye. Ajo ka një strategji tashmë të konsoliduar, ka një strategji të cilën e ka kaluar edhe në parlamentet e saj, flet për hapësirat sërbe, njësoj si hapësirat ruse, dhe momenti më i mirë për ta realizuar këtë gjë është pikërisht në ndryshimin e administratave amerikane. Prandaj një sulm i tillë terrorist ishte i pritshëm, sidomos duke ditur ambicjet e Serbisë dhe politikat e saj revizioniste për të patur një rol dominus në Ballkan. Kjo ngjarje nuk ka ndodhur e rastishme. Kemi më përpara ngjarjen hedhjen e granadave në stacionin e policisë, në djegjen e makinave të ndryshme. Do më thënë janë incidente të vogla, por të gjithë përsëritura. Nga ana tjetër, po? Arnold, në një skaj më të madh, në një politik më makro, kemi para disa ditësh një deklarat edhe të ministrit të jashtëm sërb, të rus Lavrov, i cili duke folur për para ambasadorve të ti për politikat e reja të Rusisë në këtë situatë politike që po kalon, fletë për mashtrimet geopolitike dhe interesat e perëndimit, duke ndaluar në mënyrë të veçantë për masakrën e Rajçakut, që është shtelbi i lindjes së konfliktit që solli deri në pavarësinë e Kosovës, si një ngjarje të manipuluar nga perëndimi për të destabilizuar, sulmuar Jugosllavinë në të asaj kohe, Beogradin, me një sulm nga forcat e NATO-s. Domethënë, të gjitha duket që kanë një bashkërendim, por sigurisht Vučići gjatë kësaj periudhe përpiqet të fshehë ambicjet e tij. Është treguar fakti kujdesshëm presidenti serb